Jemi me dy motrat, me Xhamile Koloshin, edhe me Sanije Koloshin. Ka ardhë të zë Sanije të Lokja. Lokja, a je gzu që t'ka ardhë motra? A je gzu? Po. A je gzu që t'ka ardhë motra? Po, je gzu. Të zë të... Motë se ku po, iha. O jem kënoqën që dhe në mujë. Po, sa vjetë i ki të zë të? 87. 87 vjetë, a? 87. Po, 87. Prilli mungshi. Në prill. Edhe Lokja në prilli mungshi. Sa vjet i mungshti? 108 vjet e gjims. Edhe ja ti 9-shin e kum kap. Në prill edhe ti e kap 9-shin. Te Zjasania është e martuar. Ku je martuar ne ti? Tash në Kukës jeton, po ke qenë ku? Kukës. Po, pi Bardhocit ke rau. Po. Sa fëmijë ki, Teza? 5. Po. Dy djem. Po. Kur në cilën vit ke ti kur ka ardhur Lokja nëse kur ka shkuar ti ai kon e leme ajo. Yes, as se mamë. Jo. Ti sa vjet ke shkuar nëse Lokja? Sa vjet ki je? Kur ke shkuar nëse sa vjet ti ke pas? 20 vjet. 20 vjet, a? A, po s'ka na kon e leme Tezja. Jo. Së kone leme se kjo paska le dhe më thonë 21 vjetë, 20 e sa mas te e. E kështu që me shnetë që shjetë e zë? A ke punu në kooperativë në atë ko? Ja, më ka e në bëllë. Në kooperativë e bëllë. Me porë, me sërë. Kam ditë norma në ditë. Dyja. Po, edhe Lokja këtu në Kosovë ka punu, po kjo ka pas një problem më të madhen. Ju keni pas mund edhe lodhje, po kjo ka pas problemin tjetër se prej 23-ën, prej vitit 1923, deri në vitin 1976, nuk e ka pa familjen, as babën, as nanën, kur ka shku në Shqipni, atje në Bele. E mshelle, po edhe kështu, kur ka shku të babave që ka dekë në 76-ën, pastaj apet ka shku në 82-ën, atë cilën vetokon, edhe nana i ka dekë në atë kohë. Dhe më thonë, ti e fëmija, cili fëmije i Selmanit, baba ju i Selman e ka pasamnin, a? Po. Ti cili fëmija i dytja, i tretja, i voglit i Selmanit? Fëmija. Po. Kjo para. Po. Mas i ka dit një gjallë, dim, mërë pa më trajemi. Që ka pasamnin e jo? Hana. Hana, po. Mas hanës? Mas hanës ganinja. Po. Mas ganis? Mas ganis o me. Ti, a? Mas teje? Osmani. Dhe mënë ti fëmija i parafundit. Po. E pi vajzave e treta, ma vogla vajz. Po. Kjo fëmija i madh, ti fëmija i parafundit që i një gjallë. Vlazdit edhe motra te zjahon ju kanë dek. Po. Po, kanë dek. Ti sa fëmi i ke pas kret? Sa fëmi të kanë letu kret? Nën fëmi? Nën fëmi, këm pa. A. Di që i ka kanë dek? I lezit i ka dek? Po, që ajë 4 vjetë, ajë. E një gjallë. Po, 8 mungëve. Dhe mënë, 2 djeme, 2 qika, e 2 qika. Tash i ki 5 gjallë. 5 fmi. Gjallë. Qika? Po, tash gjallë i ki 5 fmi. Një gjallë edhe 4 vajza. Po. Që tash, një gjallë e 4 vajza. Nuk panime. Ty t'ka ardhë motra, Loke, t'ka ardhë motra. Ti e këndash mu që mi aboni a mëllësin një qartat lija, dhe qka lo... E, këna po, të këmë. Se... Aj, jo veç me po në televizar, po mi au qitë kështu direkt me hongër. Këm granë gjithë mëjra të shalva, për mëjë gjithë mëjë. Amen. Këm ka fronë që vitë që të knoqa, se për në një mërzit shumë. Po, nuk ardha lomë. Ajë se vjanë, eqë më stanin të në shpitoni e rësh lirë. Edhe më së më ardhë, vjanë nesër, mas nesër, të qojmë na me makinë. Më se ke atë gajle. E, be. Por t'jem lomë. E, po, qka me bo. Lokja s'pa ankot, më s'pa anka as ti. Shqia. Qyre, tezja pa ankot, ma shumë se ti. E,
kam dhe të bashkë. Bërtet e thuj më suan ka shumë. Po, e kena bo vetë shtaj loke. Shtaj në, më delë punë, më qitë punë dhe gjemë. E morë zonë të punë. Se hem këta në qitë punë në vetë, s'ko njërë me të grojtë. Ma mirë, i rahata, e. Po, dhe më ljutë zotët me kone me dorë, ishalla. Jo, ishalla. Nuk i mërzitim, ishtë me kemi bëgë, pa vëzimë, pa s'kam i bëgë. Jo, jo. A pi ungojnë djemët, a pi ungojnë rejat? Po, na punë në këna lonsoj, na ndjojnë, na shojnë, a fletë, ta më nëqohën, gjithë kam me në bëgë. E, shumë mirë, alhamdulillah. Ishala zotë ju e pi mërdë gatë, pa dhe shnetë, e bereqetë. Sa ju ka dhonë Allah, ju i mërë ishala veç me të mira kalani. Ishala. Asë të qesim për një, ishalla me kome me dorë, ishalla. Amin. Gjëshja ju të ishë. Po, smutë. A pi përshëndet një këta se unë kom e qitë në televizor të në internet, a pi përshëndet një ata që kanë mjë po në televizor, në i përshëndetje mjë thonë mirë me që të e kalofshit mirë e këty në këtu në telefon. Se këta kanë mjë po të ashtë këtu, kom ju mi qitë unë në internet, edhe ju shohin kretë dujonja këtu. Po se që gjime në bërë. Ane, përshë të njëtë në gjithërsh. Jep një një selam. Ane, hajtë. Ditën e mire bëshit, e ishala për të mira pet me video tjera me dy motrat koloshi. E një për ditën e mire bëshit, për e në nëzim në që gjithë mërë, të mëmë me të rrëshë.